Miqtë e mi, masakra më e madhe në Kosovë gjatë luftës ka ndodhur në Mej. 377 të vrarë dhe më i vogli prej tyre ka qenë vetëm 5 vjeç. Kemi shkuar me ekipin ton të ABC-s pikërisht në Mej. Kemi folur atje me dëshmitar, kemi folur me burra, me gra që kanë humbur më të dashurit e tyre. Fëmijët, djemt, çfarë thonë ata, si ndjehen ata edhe pas kaq vitesh, çfarë presin nga drejtësia. Njona mje shi djallit vetë vorin. Sa zëmet është. O pasha Zotën, në kanë delë që ti i kena pas paret me veti, i kanë thonë djallit, a ka pare familja, ka thonë po, kanë arë, i kanë marrë ato 2000 marë, kanë na ta bim djallin tha fill. Absolut ma kur se kena pa mësënj. Po e munën e s'patëm shka me banë, që kena pa kiamet, na kur më su përjeti uftmonë, këtë ven janë konë sukur tërbum, sukur luan të tërbum janë konë rrëth nesh. Na nuk e di qështë na kanë lanë me jetu edhe nevet. Edhe kanë lanë me jetu, këm pas qiken, atë nusëm është atë zonë. E plakën 100 vjeshe me veti, i na kanë një traktor të huj. Na i mone që aty o shkapatëm edhe djallin. Të shkum na qështu për gazepi, këtu kanë marrë shumë gjenë, kuj na kanë ma në helpi, kena pa dikon një 50-60, nuk e di numrin, një krejt për mësë më duhet lidhën. Djallin e kujtoj, kur ma kanë marrë 2 për krash, të lidhën ma tu shamijat kushe, e ma tu kështu, e gjyrosën, e me arme sa dush. E ka këshur bish qështu pak, ma kur nuk e kam pa. Asë eshtë, të s'kërgjallë eshtë, ka shku djalli e burri i kanë marrë, unë nuk kam ujtë me shënëru. Visi e disi kena pat merë. Na kena pat merë me kusha kanë, e ka kena hecë, na kena pas këtë rrugën, sa dush ushtarë, s'ka pas numër këtë kanë në rëndë, deri bishtashin, kena hika tërma, i na këthy, hajtë se mos pëje. Këthejnë djallin, jo, absolut, se kena pa ma kur, vish na mashtrun, edhe e lam që të më shok të vestë, së kur janë plët. Që sëli kanë për veti, e mërzitet për veti, vish ma zamet nuk ka. Se për para shka kena përjetu, ato nuk kanë numër mu folë, as mu shkru. 2 vjetë për para, bile ma 1 vjetë, absolut. Kena pas në malë me hangër bukës me jetu në shpiku. Tu ka frigohëm, hajtë sot, hajtë nesër për na mytin, atë ditë kanë arë, na kanë qikë për jashtë. Të dash me na mytë, nuk di qësh na këna mytën në shpe, aty në bërtuni. Vrap, na unisëm për rrugë, shka dishim se shka ka më në gjetë nena. Kur kena artë nena, s'kena pas shka me pa. Të me rizia konë për nevet. Kja metë, frikë, letë, shumë. Kur ma muhen djallin, së deshtë ma për mua atërë. Po, nuk ka vetë në djallin jem, ka shok bëllë, po gjithë cili për veti ka në mërzitet. Nuk kena shka me ba, vish
Inshallah na dalin drejt bile. Na kanë botë merë në shpiton. Na s'kena shku aty në më ju bon kur gjë. Pa ta kanë në shpiton, na kanë sulmu. E kanë ndesh me na mytë shpia tonë, na mytë, na ma mujnë djallin, mos më desh ma tjetër. Ata i hubë zoti këj shushan e përvoshin ato flakat tonë si kë e kena përvuna. Që ato i përvoshin ata atje ku janë, kur s'ja u fali. Për këtë tjokë s'ka kur s'mështë nuk di pëse thojnë mja u fali ju, kush mërë mja u fali ju, absolut ju. Ne na kanë botë merë, ku ta marrë në vladin para ftyre, unë kom desh me nejtë edhe unë me djallin. Po nuk më kalon shika, karë më ka ullë që të në prehen krejt, e më kanë zonë, se kom desh me rallë, me nejtë me djallë, me rallë, me shtry pri traktorit, edhe me nejtë që aty me ta. Po nuk më lanë na jetu, a i sashtë me nevet. Mark Hill Krasni, ishe 23 vjesh. Po, pashat zëtë. A kanë shumë i mirë, po pa i bon gjanë kërkujnë a bre muëtra jenë. Se njeri se banë bishka halal, po kësë ka bon kur gjanë, ju këj po të tanë s'ko jena qëtu. Tanë qëta si janë s'kanë bon kërkujnë a kur gjanë, po zotin a ka shu ata gjinë, loana të tërbumë, të në konë të merë për neve. Ata gjanë nuk di shka kanë lonë tjetër pa na bon neve, nuk e di as vetë. Asë gjithë shka na kanë bon zesa. E sëd jetojnë, edhe ata e na kena flakën e lotin në sy, diri sa shkoj atje të djali jam. Me gjithë burin, na kanë qitë flakën për mushnike, për zemë, ka i qiste kam. E ka mangi punë, ta kisha pasë të tjetën, ma kishin marë. Pa i këbali se sa konë këtu. Ka pas hike dalë, ka sëjtë kamë. Nuk më duhet ma për jetën temë. Si që kur cëlla nënë hëvunë me rritë fëminë, me ta morë pa hak pa hile pidorëve. Ka këshyrë për gjëna, që shtu i ka, po një ka këshyrë nevet. Të merra kone edhe për ata si e kanë marë për nevet që shtu. Na vequan meshkujt, të familjes tim ishim dikun 14 mbi moshën 15 vjeqare, nga ata të tretë e ndanë agjen tim Pjetrin, vllaun Pashkun edhe vllaun Markun. I vequan anash, njëjtën kohë ata kishin edhe një të kidnapuarëse të zënë rob dikun në përpyll, Hisen Ragamin nga fshati Skivjani, cili ishte i lidhur me tela në dur, kështu që ata i morën e i dërguan një drejtim tjetër, dërsa ne na urdhëruan që të braktisim shtëpia dhe të vazhdojmë për në drejtim në fshatin Kornic. Numri i përgjithshëm që kemi si shoqat është 377 persona, ka të gjinive të ndryshme dhe ka të moshave të ndryshme. Po ka prej moshët 5 vjeqare dhe në moshën 9 vjeqare. Fatmirësisht ta quj, pasi që është një sukses për të gjetur eshtrat e të zhdukurve, mungojnë edhe 13 persona nga 377. Në mej të Gjakovës, në këto vareza, bie shi. Ashtu si që binte më 27 prill 1999, kur 377 shqiptar, musliman dhe katolik shqiptar, u ekzekutuan nga forcat serbe. Më i vogli prej tyre vetëm 5 vjeç. Por këto vareza kanë edhe diçka shumë të veçantë. Aty prehet Rexhepi, ndërsa këtu prehet Gjoni. Janë vareza të përbashkëta të shqiptarëve musliman dhe katolik, të cilët u vranë vetëm sepse ishin shqiptar. Këtu i kemi varrosë të gjithë bashkë, se të gjithë bashkë janë vrarë. Brenda një momenti, brenda një ore,
brenda një dite. Dhe ne nuk kemi bërë dallime, sepse të gjithë jemi shqiptarë. Katolik edhe musliman shqiptarin. Unë e kom vllaun këtu, në atë moshë ishte 23 vjeç, në atë kohë, edhe kushëriri, djali Xhaxhal. Ju ku keni qenë vetë në atë kohë? Unë në atë kohë, 2 ditë përpara kom ikë në Shqipëri për armatim, dhe kur jam këthy, ishte kryer masakri. Eshtë në të kemi gjithë në Serbi, Në cilën? në Batajnicë. Lajnë ta me mbaj men për herë të fundit sikur juve si o shikaj për para. Fjallët e fundit të ti ishin 2 fjallë. Kër i ka në për Shqipëri, sa kujdes nga kufiri se ka shumë forcët mëdhaja dhe i rjedhen i latë nga syri. Unë kom të vrarë 11 anëtar të familjes, kom babën, vllain, agjallar, pe tyre 8 janë dalë edhe 3 janë pa gjetur. Fshati gjithsej ka 38. Do të thonë shumicën e burrave djemve? Po, gjithë i kanë marrë këtu.